Në mëshumë se një muaj, lideri opozitës Macedonase Zoran Zaev po publikon një seri përgjimesh që zbulojnë skandalet të qeverisë e që kanë tronditur opinionin vendas por edhe ndërkombëtarët. Tash quajturat bomba, drejta 10 të tilla, zbardhin bisedat të kryeministrit Gruevski dhe antarëve të qeverisë me shefin e shërbimit sekret Mialkov. Përveç aferave të pushtetit, ato kanë gjallur debatat për rolin e partive shqiptare BDI dhe PDSH, krerët e të cilave kanë qenë pjesë e këtyre përgjimeve. Në disa prej bisedave, politikanët shqiptarë flasin me Mialkov për prishjen e rezultateve zgjedhore në disa qytete dhe emërimin e gjykatësve sipas nevojave partiake. Frazat e publikuara kanë hedhur hije dyshimi edhe mbi raportet mes antarëve të koalicionit qeveritar. Ndërsa BDI kërkon hetim ndërkombëtar të kësaj çështjeje, PDSH vazhdon të qëndrojë des se bisedat janë të montuara dhe synojnë të dëmtojnë imazhin e saj. Zaev i tregoi opinionit se shërbimi sekret kishte përgjuar rreth 20.000 njerëz, politikan, gazetar, biznesmen, madje edhe diplomatë. Skandalet e publikuara përgjatë muajit shkurt dhe deri më sot u fokusuan edhe në manipulimin e procesit zgjedhor të vitit 2013 në zonën e Shkupit. Bombat treguan gjithashtu qartë ndërhyrjet në gjyqësor, manipulimet në vendimet e gjykatave, si dhe në emërimet e shkarkimit të gjykatësve. Një pjesë e përgjimeve zbuluan ndërhyrjen e kryeministrit në planet urbanistike në Shkup për përfitime personale apo shpërdorimin e parave të institucioneve ndërkombëtare. Skandali i përgjimeve ka shqetësuar jo pak ndërkombëtarët. Ata vijojnë apelet për hetim të plotë të kësaj çështje, ndërsa pas kërkesës së liderit të opozitës, Prokuroria Macedonase u shpreh se nevojiten ekspertë huaj për hetimin e saj.